Ka marrë valli me këtë. Jo, mëse qëtëm parlament për zavën, soj. Hajde gane si, duhet me gane në kisë, onë të mamut frati me shëretin. Hajde për nalëm shkurt, me më le, pak e kom dit, po kom vërtetu për mes do njerëzve që shumisën e teksteve kështë shkrutit të Mari Gones edhe Eliza Hoxhësa? Jo vesh të atyne, po se po. Unë bashkëpunimin ma të veçante këm posë realisht me Mari Gones, grupin Mari Gones. Edhe me Eliza Hoxhën në atë ku, e me pas mënu përveç tjerave me kriju një farë njërë ndryshet funksionimit të muzikës, me kriju një farë lej skene, me bokshu, menagjera, me producenta e tjere e tjere, edhe albumit e kena posë të mira, kena posë një të përbasht, që u konë në Spresheva. Kua më shaj? Kretë e kemi posë producenta. Se këmë pasu në mëte, po në mitësin nuk nazbehet pëse nuk shime. E po, Mari Gones ja këmë shkullu në shumë tekste, shumizën e teksteve, në albumet e para, edhe Elizës pashtu, po jo veç atyne, këmë shkru për avësit të ikon... Po i këmë shku gotit 300 tekste që jëmë bëhë kong në... Hitë e hajtë në ajo që se kemi ditë, për shemëll. Bubullim të shambi ka vajës, që unë pëtë një majtë. Mi disë balit më këti pikë. Ato jo... Robi plakët kur dëmë vetë. Po, a ke shkru ata po? Jo, këmë shkru tjerve kujna, këmë shkru kong të para, për shambi, këmë shkru Ermal Fejzullohët. Nora i Strefit. Shka i ka fletë marë burë? Altunas e i Diot. Tunas. Cilën Tunas? E kemë pas një farë kongë bashkë që kemë buë me thonë drejten. Në është ta konga e dytë e sajnë akune. Pa ta pa me një farë festivali, ma nena... Ta është që kemë buë dhe vjetë, për të kalëzoj print e këty në më thërshin. Atëherë më të është në gëmë se ka fillu me kënu Djoli, ka fillu me kënu Qiga, po një më kontekst shkruz që me kërku ma pja shkru një kongë. Ta një në mërë shka kongën e shtu punësha me kompozitur të ndryshëm. Kush ka kënun që ato vjetë e porat, vitet 2000, dhe më honë nuk ka kënun pa jashkru një kongë. Pa, po mërvez, album s'ka dollë pa jashkru një kongë. O, gjëna më arti kurbës po bokë kreministër, kjo fa ideale po kërës. Gjëna është, gjëna ju jetë marak. Po de? De. Qysh këtë ju jetë marak për albinin? Jo ka prosë, po gjo. O, ka të dhe mberë, kemë e pështinë e drezë dhe marova, kaj. Jo me tri hongëra. Me hongër tri kila dhe mborë, kjo me hongër tri drezë. Hongëra shumë bërë si botal, hongëra. Mos i ke lymi në ajsanë. Jo, mos i ti shka... Hongëra shumë tri katër drezë, kaj hongëra. Komplet me hajsha me gjithë përthame me krejtë me në aty që e ka të farë. Se loj, jam mirë me ashe. Në pora s'kela me të donë për këtë intervjistë mirë. A, në s'ko lidhe. Bendi komet qaronës me një kongë që e kishkru ti, shë Allah e kem qëllu. Hajde, hajlikur, cëllën. Mitrovice, në kishkru ti, tekstin. Po, dhe është një për kongë e matë mjëra që i këmë bo. Që i këmë shkru. Kongën e ka bo. Hajde, pëlluje tekstin pak nuk ta? A je sigurt? Me ta thona? A, din, a pëthu këmë shkru vetë. Që pëta thëm pjesën e vullnet. Që ta Mitrovic, ta në dim, Mitrovic! Rete zeza qytetin e mbuluan, lënduan shpirtra, zemra helmuan, bodën dhembje dhe piklim, e lënduan shpirtin tim. Jo që asi, po që këto se dim tekstin, fa është dhe të mësoj, të o thonde, a majtë të manë, këmani!